mësimi qytetarëve për ta përcjell këtë festival. Pas një kohë të gjatë, u mbaj takimi tre palësh në Bruxelles përfundoi pa rezultate. Mbi 20% e nxënësve të Kosovës e kalojnë kohën në telefon me rrjetet sociale. Vazhdon fushata kundër kancerit të gjirit, gratë ecën nëpër qendër të Prishtinës duke apeluar për kujdes. Ruar shikues, minë mbrëma jeni me edicionin qendror të lajmeve në radiotelevizionin e Kosovës. Këtë edicion lajme shë nisi me ngjarjen më të madhe kulturore në vend, atë të festivalit të këngës në RTK e që si vjetë shënon edicionin e dytë. Tashmë gjithçka është gati për natën e parë. Do të lidhemi drejt për drejt me gazetaren Arlinda Sejda. Minë mbrëma Arlinda. Minë mbrëma Gjevdet. Atëherë pa humbur kohë, ta kalojmë linjën për të na përcjell atmosferën nga festivali. Sigurisht, këtu në sallën e Pallatit të Rinis, tashmë dritat e skenës janë ndezur. Gjithçka duket si një madhështi, e cila është duke u pritur tash e sa dit qoftë nga audienca, por edhe nga konkurentët të cilët do të ngjiten në skenën e festivalit. Janë minutat e fundit të cilët po numërohen deri tek ajo pjesa kur veç prezantuesit do të ngjiten aty për të hapur festivalin këtu në sallë, i cili sigurisht do të transmetohet drejt për drejt edhe në RTK. Pas pak do të njësë pritja e mysafirve lartë në platon e Pallatit të Rinis, ku sigurisht është i hapur edhe pjesa tek tapeti i kuq. Gjithçka është gati, sa i përket interesimit këtë vit, sa i përket hyrjes për natën e parë dhe natën e dytë, tashmë është përmbushur sigurisht numri i ftesave apo biletave të cilat janë në dispozicion për aq sa ka hapësir kjo sallë e madhe. Për natën e tretë, sigurisht që gjithë të interesuarit do të mund të interesohen që ato të sigurojnë në mënyrë elektronike, për këtë natë madhështore, për këtë vit madhështor në fakt të edicionit të dytë të Fest 2024 të festivalit të RTK-s, do të flasim me drejtorin e RTK-s, Rilind Gërvallën. Përshëndetje drejtor dhe faleminderit që ndatë. Përshëndetje Arlinda, përshëndetje për gjithë teleshikuesit e RTK-s. Ne tashmë jemi bërë gati. Festivali i dytë i këngës do të filloj nga ora 21. Gjithçka është një spektakël që nuk është parë më herët. Ky është festivali më i madh në Kosovë. Këtë herë jemi përpjekur që ta zgjerojmë edhe skenën, po ta ndryshojmë atë edhe më mirë, ta rregullojmë edhe një shirit lëvizës, ta rregullojmë në bukurinë dhe madhështinë, sikurse edhe theti të festivalit në tërsi. Sigurisht një festival gjigant, realizimi RTK-s e ka merituar Kosova dhe gjithë shikuesit e RTK-s ku do në botë madje edhe artistët të cilët do të ngjiten në skenë. Pa tjetër, Kosova e ka merituar shumë herët ta ketë një festival të tilë. Ne e filluam tashmë me festivalin e dytë që do të mbahet sot, do të filloj sot, për këto tre net, radhazi, do të shohim dhe dëgjojmë këngëtar dhe këngëtare të reja, të cilat na kanë mahnitur gjatë provave që i pam tash provave generale që ishin. Unë jam me shumë optimizëm që ky festival do të prodhoj këngëtar të përmasave mbase edhe botërore. Vetëm pak minuta para nisjes së natës së parë, natës që hap festivalin drejtor, e keni thënë edhe para disa ditësh që po bëni përpjekje të jashtëzakonshme si RTK për çan pjesë e Eurosongut. Para hapjes së skenës dua edhe një herë të ma konfirmoni si po shkon ky proces. Procesi është në ecje sipër, natyrisht ne kemi aplikuar disa herë, por këtë herë me festivalin e dytë
kur të gjithë ata personat cilat janë kompetent për Eurosongun ta shohin gjithë këtë vepër artistike, këtë vepër të madhe që kemi krijuar ne si RTK. Unë jam shumë optimist që Kosova do të pranohet në Eurovision. Faleminderit shumë për kohën që ndatë për në këtë linjë të drejt për drejt për të informuar shikuesit bashkë me ikonën e suksesit të vitit të parë të edicionit të festivalit të këngës. Sigurisht ne do të kalojmë linjën në studio për të njoftuar edhe njëherë shikuesit që festivali nis transmitimin e drejt për drejt edhe në RTK nga ora 21. Alinda. Në Bruxelles, pas një kohë të gjatë, është zhvilluar takimi tre-palësh. Pas takimit është deklaruar krye negociatori Besnik Bislimi, i cili tha se për temën kryesore nuk ka pasur rezultate. Sipas tij, në takimin bilateral me përfaqësuesin special të Bashkimit Evropian, emisarin Miroslav Lajçak, janë trajtuar disa tema, përfshirë edhe atë të zbatimit të marrëveshjes bazike dhe aneksit të Ohrit. Në mesin e diskutimeve, Bislimi tha se kanë kërkuar dorëzimin e terroristit Milan Radojčić si kryerës i aktit terrorist në Banjsk. Pa asnjë rezultat konkret, përfundoi raundi i dialogut në nivel të krye negociatorëve, ndonë se erdi deri te takimi i përbashkët. Palët sërish dolën me qëndrime diametralisht të kundërta, teksa nuk është bërë asnjë lëvizje, sa i përket nisjes së zbatimit të marrëveshjes për rrugën drejt normalizimit të marrëdhënieve, si dhe aneksit të zbatimit të dakorduar në Ohër. Ne kemi pasur komente tona në planin e sekuencimit, në planin 9, ku kemi treguar se me çfarë përmirësime sa i plan bëhet i pranueshëm për palën kosovare, ndërka që Serbia nuk ka hyrë fare në këtë diskutim. Serbia vetëm se kishte preferuar ecën përpara në mënyrë parciale, ku palët zoton për vetëm një element të marrëveshjes për ta zbatuar. Edhe mendoj që kjo është dështim bukur i madh i këtij raundi, me që ajo ka qenë tema kryesore e bisedimeve të sotme. Kryenegociatori i Serbisë Petar Petković vazhdoi të insistojë se zbatimi i marrëveshjeve duhet të nisë me pikën që i referohet formimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Këtë kundërshton Prishtina zyrtare, e cila refuzon zbatimin e pjesëshëm të marrëveshjes. Po nuk mund të insistohet kur për këtë punë së pari duhet të zgjedhen udhëheqjet e reja të komunave. Edhe mendoj që duhet të plotësohen disa kushte tjera, por ne kemi bërë të qartë që në atë moment që ka dakordim për zbatimin e plotë të marrëveshjes bazike, Kosova nuk i ka asnjërit për obligimeve të saj. Pritet që emisari evropian për dialog Miroslav Lajçak të vazhdoj me angazhimet dhe si që merret vesh, a i planifikon takime tjera në nivel krye negociatorësh para fundit të këtij viti. Komandanti i KFOR-it Enrico Barduani është pritur në takim me kryeministrin Albin Kurtin. Në njoftim theksohet se Barduani ka nënvizuar se KFOR-i do të vazhdoj të kontriboj për një mjedis të qetë dhe të sigurt. A i ka përsëritur mbështetjen e plotë të KFOR-it për dialogun e ndërmjetësuar nga BE-ja mes Beogradit dhe Prishtinës si platforma e vetme për zgjidhjen e çështjeve të pasgjidhura. Ndërsa Kurti shprehu gatishmërinë dhe vullnetin për bashkëpunim të afërt ndërmjet qeverisë, institucioneve të sigurisë dhe KFOR-it. Njoftohet se Kurti e Barduani biseduan rreth rëndësisë së komunikimit të rregullt, bashkërendimit në shërbim të sigurisë e paqes në vend, si dhe bashkëpunimit mes KFOR-it dhe institucioneve të sigurisë së Kosovës. Partitë opozitare morën pjesë në seancën e jashtëzakonshme të thirrur nga vetë ato për të debatuar lidhur me gjendjen në korporatën energjetike të Kosovës. Ata akuzuan ekzekutivin për keq menaxhim në KEK, teksa than se në këtë korporat ka pasur ndërhyrje të jashtëligjshme. Seanca u bojkotuan nga majoranca. Si rrjedhoje mungesës së korumit, rezoluta e propozuar nga opozitarët nuk u hodh në votim. Zilja ra disa herë, por në salën e kuvendit të Kosovës u paraqitën vetëm deputetë të opozitës. Ata të taborit tjetër politik bojkotuan seancën e jashtëzakonshme të thirrur nga opozitarët për të diskutuar rreth gjendjes së krijuar në korporatën energjetike të Kosovës. Megjithatë, aty ishte kryetari i kuvendit Glauk Konjukca. Ajo ardhme leja pa leje.
Te dëjonës, edhe inshallah nuk i në i farë, që shme thonë, dëshkimi për këtë veprim, me gjithat për gëzaj. Ruj Hajdar, së dhe ty të shkarë kënde, una. Pak më. Në mungesë të korumit nuk arriti të hidhej në votim as rezoluta për mes të cilës opozita pretendoi se do të përmirësohej gjendja në KEK. Abuzimet në këto 5 vite e gjys në korporatën energetike janë jashtëzakonisht të mëdha. Janë 1.100 milion euro me kontrata burimore për 2 vjet. Janë rreth 30 milion euro me shpënësime. Teksa folën për ndërhyrjet në KEK nga opozita përmendën koordinatorën e lëvizjes vetëvendosje, Dejona Mihali. Dejona Mihali, me titullin koordinatore lëvizjes vetëvendosje, ka ndërhyrë në mënyrë të paligjshme në menaxhimin e KEK-ut, duke ndikuar në dhënien e tenderve, në tregtimin e energjisë elektrike, si dhe duke shkaktuar një val punësimesh të jashtëligjshme për cilat ka edhe kallëzim penal. Ndërsa shifi deputetëve të AK-s, Besnik Tahiri, drejtoi disa pyetje për kryeministrin Albin Kurti, teksa ja përmendi edhe dorëheqjen. A do të jap dorëheqje me bomë dol komunikimet e tua të drejtë për drejta, të cilat kallëzojnë, tregojnë se ke qenë në dieni për shumë çështje të menaxhimit KEK-ut. Seansa sejnë të suthir pas publikimit të disa bisedave që pretendohen të jenë të koordinatores për komunitetet të LVV-s, Dejona Mihali, me ish drejtorin e KEK-ut Nagib Krasniqi. Nureddin Ibishi ishë udhëheqës i ushtrisë çlirimtare të Kosovës në zonën e Lapit, ka vazhduar dëshminë e tij para trupit gjykues në Hagë. Ai u intervistua lidhur me ndalimin e një polici serb, që sipas tij e kishte sulmuar UÇK-n. Në ditën e dytë të dëshmisë para dhomave të specializuara në Hagë, Nureddin Ibishi është pyetur për arrestimin e disa personave gjatë luftës në zonën operative të Lapit, ku ai mbante pozicione komanduese. Fillimisht Ibishi u pyet për arrestimin e një polici, i cili sipas tij dyshohej që ishte përfshirë në plaçkitje të fshatrave të boshatisura në zonën operative të Lapit. Nuk ishte ai njeriu që mendoi se ishte organizatori kryesor i plaçkitjeve në Lapit. Dikush ka treguar, ka thënë një gënjeshtër për të, apo ja? Ja, ju lutem, po mbini situata përsëris, për sa të nëhere. Ne nuk kemi pas organet të hetuesis, gjyqin. Kanë qenë baza e dyshimit se ky person mund të jetë involvuar në këto raste që farin të përshkruara, si baza e dyshimit, dhe si edhe aty. Tutje Ibishi foli për arrestimin e Milevan Stankovicit, për cilin tha se kishte sulmuar pozicionet e UÇK-s. Në situatë që ka qenë në uniform, në situatë stresit të ushtarve, a mund të adin është uniform e, ushtris, policis, paramilitarve? A ka qenë me uniform, ka qenë me armë dorë. Qka tjetër do të ledakoj? Pas mbrojtësit të viktimave, Ibishi u përgjigj pyetjeve të mbrojtjes së Hashim Thaçit. Por i vetmi urdhër të cilën ju keni dëgjuar se keni parë personalisht, ka qenë urdhri i Remet që personat që kanë bashkëpunuar me armikun duhet të thirren dhe të burgosen duke izoluar. A është e saktë kjo dëshmitar? Masi komandtrimi është autoriteti që përfundimtar, por urdhrin për apo marrën e vendimit për ndalimin e personat është në kuadrët komandës zonës operative të Lapit. Seansa ndaj Thaçit, Veselit, Krasniqit e Selimit vazhdon të hënën. Gjykata kushtetuese organizoi takimin e dytë vjetor të forumit të gjykatave kushtetuese të Ballkanit. Këtë radhë gjykata kushtetuese e Republikës së Kosovës ishte mikpritëse e këtij takimi në cilësinë e njerëz nga anëtarët themeluese dhe me të drejtat të barabarta të këtij forumi ndërkombëtar të drejtësisë kushtetuese. Në këtë takim ka marrë pjesë edhe presidentja Vjosa Osmani. Kosova ka dhënë shembull të jashtëzakonshëm në sundim të ligjit. Kështu tha presidentja e Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani, në hapje të konferences ndërkombëtare të organizuar me temen Evoluimet në drejtësinë kushtetuese bashkohore shembull i rajonit të Ballkanit. Republika e Kosovës mbetet e angazhuar ndaj parimeve themelore të demokracisë, sundimit të ligjit dhe respektimit të drejtave dhe lirive të njeriut, cilat janë mishruar si vlerat themelore
të rendit ton kushtetues dhe janë vendosur në vetë themelet e shtetit ton. Kryetarja Gjykatës Kushtetuese të Kosovës, Gresa Caka Nimani, theksoi rëndësinë e bashkëpunimit ndërmjet gjykatave në Ballkan. Uroj që diskutimet tona të sotme të rezultojnë në identifikimin e mësimeve të mësuara, që mund t'i marim nga njëri tjetri, por edhe fushave të cilat do të mund të përfitoni nga bashkëpunimi i shtuar në të ardhmen. Në mesin e folësve ishin edhe kryetaret dhe gjyqtarët e gjykatave kushtetuese të vendeve të rajonit. Ballkani është në zemër të Europës dhe ne ndajmë përgjegjësinë për të kontribuar për një Europë paqësore, më të bashkuar, më të fortë, më kohezive dhe më të drejtë. Në këto momente me sfida në avancimet teknologjike, me një shoqëri me ndryshime dhe kërkesa në rritje për llogaridhënie dhe transparencë, roli i gjykatës kushtetuese është vital më shumë se asnjëherë tjetër. Ky forum bashkon gjykatat kushtetuese të Kosovës dhe Ballkanit rreth vlerave të përbashkëta të demokracisë, sundimit të ligjit dhe mbrojtjes të së drejtave të njeriut. Forumi është themeluar me qëllim të përforcimit të bashkëpunimit ndërmjet gjykatave kushtetuese të rajonit dhe për të shërbyer si një platformë diskutimi dhe shkembim përvojash mbi drejtësinë kushtetuese. Kandidati i Partisë Demokratike për kryeministër Bedri Hamza ka zhvilluar punëtërinë e radhës për programin qeverisës me qytetarët e komunës së Shtimës. Hamza ka diskutuar me ta për përfshirjen e grave në tregun e punës, për shëndetësinë, arsimin e bujqësinë, sugjerimet e cilve do t'i përfshin programin qeverisës. Disa nga kërkesat e qytetarëve për Hamzën ishin ndërtimi çerdheve, krijimi kushteve bashkohore të mësimit për të evituar bartjen e çantave të rënda për fëmijët, edukimi shëndetësor, sigurimi i prodhimeve bujqësore dhe të tjera, thuhet në njoftim. Janë publikuar rezultatet e lumtimit të dy profesorëve të gazetarisë Arben Fetoshi dhe Faton Ismaili lidhur me ndikimin e mediave sociale të nxënësit në Kosovë. Sipas rezultatit, mbi 40% e fëmijëve e kalojnë kohën nëpër rrjetet sociale mbi 5 orë në ditë. Sipas tyre, kjo është shqetësuese, andaj kërkohet angazhim më i madh i prindërve. Gati gjysma e nxënësve në Kosova, po 40.1% qëndrojnë online mbi 3 orë gjatë ditës, ndërsa 24.1% e tyre s'kan asnjë kufizim nga prindërit, përderisa rreth 20% e nxënësve rrinë më shumë se 5 orë në ditë në mediet sociale. Këto rezultate dalin nga gjetjet e hulumtimit ndikimi medieve sociale të nxënësit në Kosovë, një studim nga perspektiva e mësimdhënësve të realizuar nga dy profesorët të departamentit të gazetarisë, Arben Fetoshi dhe Faton Ismaili, dhe mbështetur nga Zbashku. Nga ky hulumtim dolën rekomandime për prindërit, mësimdhënësit dhe institucionet përgjegjëse. Në mjedisin e shtëpisë, nxënësit të ndjejnë qasje të balancuar të ndërmjetësimit nga prindërit dhe të nxiten drejt përdorimit edukativ të teknologjisë digjitale. Në mjedisin e shkollës, nxënësit të ndjejnë benefitet e medjeve nga ndërveprimi me mësimdhënësit përmes aplikimit funksional që nxit mendimin kritik dhe që përmirëson aftësitë digjitale. 35.8% e nxënësve kanë fituar dhe deklaruar se kanë dëshirë të shikojnë përmbajtje që janë humor, hajgare. 26.3% i shohin për arkëtime dhe loj, 24.7% kanë thënë se konsumojnë përmbajtje edukuese, 9.5% përmbajtje që janë në trend virale dhe 3.7% për përmbajtje me dhunë. Pra, një pjesë e fëmijëve janë përgjigjur se shikojnë edhe dhunë. Emergjencë kombëtare vlerësohet futja lëndës së edukimit medial në shkolla si lënd obligative. Hulumtimi është realizuar me 651 nxënës të klasave të pesta në të gjithë Kosovën, si dhe me 131 mësimdhënës të klasave të pesta. Me moton zbulimi i hershëm mbjetes u mbajt manifestimi për ndërgjegjësimin kundër kancerit të gjirit që është organizuar nga zyra e presidentes Osmani. Nga ky marsh u kërkua që gratë ta bëjnë kontrolin sa më herët pasi zbulimi i hershëm i kancerit të gjirit është e vetmja zgjidhje.
Në patronajën e presidentes Vjosa Osmani, në bashkëpunim me organizatën Jeta Vita, u mbajt manifestimi tradicional Ecja Simbolike, manifestim ky i treti me radhë. Në këtë ditë ne të gjithë marshojmë me një qëllim të përbashkët, për të arritur ndërgjegjësimin, por edhe për ta mbështetur secilën apo secilën që përballet me betejën kundër kancerit. Kemi thyë tabut dhe heshtjen rreth smundjes së kancerit të gjirit, duke i dhënë zë një teme që kërkon ndërgjegjësim të vazhdueshëm. U bëm forcë vërtet për ndryshim të vetëdijshëm se kjo ishte vetëm fillimi i asaj që mund të arrinim kur jemi bashkë. Me moton zbulimi i hershëm mbjetes, 10 qytetarë u bashkuan marshit nga sheshi Ibrahim Rugova deri te sheshi Zahir Pajaziti. Të pranishëm ishin edhe kryeministri Albin Kurti e ministri i shëndetësisë Arben Vitia, si dhe përfaqësues të ambasadave. Sindikata e re e Kekut protestoi para drejtorisë për rritjen e pagave për pagesën e rrezikshmërisë për ata që punojnë në kushte të vështira dhe kanë dëmtuar shëndetin e tyre në punë, si dhe pagesën e fundjavës për punëtorët me ndryme. Punëtorët e Kekut, të udhëhequr nga sindikata e re, protestuan para drejtorisë së Kekut duke kërkuar rritjen e pagave dhe pagesën e rrezikshmërisë. Kryetari i sindikatës së re të Kekut, Nexhat Lumnica, tha se ata kanë kërkuar ngritje të pagave që nga viti 2011, kur është fuqizuar ligji i pagave. Nga viti 2018 deri me tani inflacioni është mbi 30%, kurse pagat janë ngritur vetëm me 70 euro. Kemi kërkuar ngritjen e pagave për arsye se tregu i punës në Kosovë ka ndryshuar. Një mjeshtër mekanik, elektrik, agjestator, saldus, vulkanizer, inxhinier, ti ketë 676 euro pagën, kurse një kamarierë në kafe i ka 700 euro pagën, është e të mërshme. Jam për të shprehur solidaritetin me ju, për kërkesa të drejta, për kërkesa legjitime, për cilat menaxhmenti juaj nuk është duke i përmbushur obligimet ligjore që përmbushin nga marrëdhënia punës, nga ligji marrëdhënia punës, konkretisht nga ligji për siguri dhe shëndet punë. Kryetari Lumnica tregoi se paga më e lartë e punëtorëve të Kekut, pa përfshirjen e menaxhmentit, është vetëm 893 euro, që sipas tij është e vogël, kur krahasohet me sektorin privat. Nga sindikata njoftuan se do të vazhdojnë të kërkojnë të drejtat e tyre deri në përmbushjen e kërkesave, duke paralajmëruar kështu edhe protestat të tjera. Lidhja e shkrimtarëve të Kosovës e ka cilësuar tetorin muaj të letërsisë në orën letrare të organizuar nga shkrimtarët u paraqitën punime në zhanre të ndryshme. Në kuadër të muajit të librit, lidhja e shkrimtarëve të Kosovës organizoi orë letrare. Muaji tetor, muaji letërsisë është festa jonë më e gjatë në të cilën duhen zhvilluar veprimtari dhe duhet kontaktuar kolegët shkrimtarë, të cilët jo vetëm që duhet motivuar njëri tjetrin për ta sensibilizuar çështjen e krimtarisë letrare dhe për hapjen e librit, por duhet vepruar edhe në mjediset shkollore dhe universitare për ta nxitur krimtarinë letrare. Shkrimtarët paraqiten punimet e tyre në zhanre të ndryshme. Aty në Cermelev, jeta zë vendin e vdekjes, bërëshri shigjetash. Kush ra vertikalisht, kush futi bishtin ndërkëmbë, kush u bë ftyrskilje, e di vetëm nata të hanë. Kthehem në lulishtën tënde, çdo gjë pres me zemër, po nisë të qelë si ilber, është e pambarim kënga ime. Dashuria e kaluar zvenitet, as humben yjet në natë, parasyve një mijë flatra në dizën, ëndra për shkon shpirtin tim, dhe hedh vallën e jetës për gjithmonë. Aty u tha se libri po fiton hapësirë në format të ndryshme, jo vetëm si botim në letër, por edhe në formë elektronike, duke u bërë pjesë e interesimit tanë mban botës dhe mundësive për të pasur në duar kushdo që ka interesim për të. Gjenerata vitit 1971-72 të shkollës normale të Prizrenit promovoi monografinë parë për këtë sistem arsimor të asaj kohe. Bashkautorët Enver Maloku, Cendesku, Adem Durguti, redaktori Sedat Kuqi dhe recenzenti Izet Musa mlodhen dhe i ofruan publikut biografi dhe shkrime të asaj gjenerate.
Në përvjetorin e 52 të maturës u promovua monografia e shkollës normale të Prizrenit, Generata 1967-68, 1971-72, e bashkautorve Enver Maloku, Cendesku dhe Adem Dërguti. Kjo monografi është ndryshe nga të tjera, thot Maloku. Dallën pak më ndryshe, për shkak se kemi edhe shkrime autoriale, nga se si e shikojnë përshtypjet, kujtesën, të ish nxënësve të normales, pasaj e kemi edhe një shënim reportazhit, ta quaj ekskurzioni në Shqipëri, historik, në Breslenës dhe i paharruar. Në vitin 1972, si maturant, një klasë kemi shku. Sacitjet e para, në mësimdhënje i kam bërë në shkollën normale të Prizrenit, pra ndjej vetën edhe si, jo vetëm si profesor, mësimdhënës e kësaj shkolle, po edhe si njëri nga kontribuesit për aftësimin e mësuesve për praktikën pedagogjike që i priste. Shkolla normale ishte themeluar në Prishtinë në vitin 1945, ndërsa në vitin 1947-48 ishte bartur në Prizren, ku tashmë është Universiteti i Prizrenit. Shikues të nderuar, për shkak të fillimit të transmetimit të drejt për drejt natës së parë të festivalit RTK-s që nis menjëherë pas këtij edicioni lajmesh, neve na duhet ta ndërprerim këtë edicionin qendror informativ. Faleminderit për momentin, miropafshim. Thank you.